11 janari është dita 11 e kalendarit gregorian. Kështu që deri në fund të vitit kanë mbetur edhe 354 ditë. Ngjarje 1569. Lotaria e parë e regjistruar në Angli. 1805. U krijua teatri i Michiganit. 1861. Alabama i bashkohet kombëtare së Shteteve të Bashkuara të Amerikës. 1908. U krijua Grand Canyon National Monument. 1919. Romania anekson Transilvanin. 1935. Amelia Earhart është gruaja parë e cila fluturoi vetëm nga Hawaii në Kalifornia. 1946. Shqipëria pas referendumit popullor shpallet Republikë Popullore Socialiste. 1957. Vrasësi masiv Jack Gilbert Graham u ekzekutua përmes komorës së gazit. 1962. Erupcioni i vulkanit Husuran në Peru shkaktoi vdekjen e 4000 njerëzve. 1972. Pakistani lindor riemëron veten në Bangladesh. 1986. Zyrtarisht u hap Gateway Bridge, Brisbane në Queensland, Australi. 1990. Marshuan 300.000 njerëz në favor të pavarësisë së Lituanisë. Lindje 347. Lindi Teodosi I, perandor romak. 1859. Lindi George Curzon, politikan britanik. 1934. Lindi Jean Chrétien, politikan kanadez. 1946. Lindi Tony Kaye, pianist dhe organist anglez. 1952. Lindi Lee Rotenor, kitarist dhe kompozitor amerikan. 1970. Lindi Mustafa Sandal, këngëtar turk. 1971. Lindi Marije Blige, këngëtare e muzikës soul dhe R&B. 1972. Lindi Amanda Pitt, aktore amerikane. 1983. Lindi Adrian Sutil, pilot gjerman i Formula 1. Vdekje 782. Vdiq Konin, perandor japonez i 49. 1055. Vdiq Konstantini 9, perandor bizantin. 1944. Vdiq Galezo Ciano, politikan italian. 1999. Vdiq Enver Maloku, shkrimtar shqiptar. Festa dhe përvjetore. Shqipëri, shpallja Republikës. Nepal, dita e bashkimit.